Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut gjithëmëshirshmi, mëshirëdhëruesi. Falemderimet dhe lavdrimet e pafundme i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, ndërsa salatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit të fundit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastërt, shokëve të tij të ndershëm dhe të gjithë atyre të cilët e ndoqën, e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues të televizionit Koha, mimbrama dhe mirë se erdhën në programin e Ramazanit, programi i cili organizohet nga Muftinia e Bashkisë Fetare Islame të Tetovës. Të nderuar teleshikues, ndoshta nuk është shumë zemrore përshëndetja virtuale, por gjithsesi se jep një mundësi për afrim dhe ngrohtësi shpirtërore. Prandaj, shfrytëzoj rastin që gjithë juve, por edhe opinionin më të gjerë që ta përshëndes me përshëndetjen islame, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi ve Berekatuhu. Paqa, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahut qoftë mbi ju. Të respektuar të leshikues, jemi në prag të iftarit. Mysafire radhës për sonte është koordinatorja e paralelave të vajzave në Tetov, profesoresha nderuar Barije Shabani. Nderuara profesoresh, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjet. Fillimisht ju falenderojmë që pranuat ftesën tonë, Allahu t'ju shpërblej me të mirat e tij. Amin, gjithashtu edhe ne ju falenderojmë dhe lutim Allahun xhaleshanu që t'ju shpërblej për punën të cilën po e bën. Amin, inshallah. Ju faleminderit. Të respektuar teleshikues, Islami është fe e Allahut fuqiplot, në të cilën çdo krijesë është i nderuar dhe i respektuar në suaza që ka urdhëruar i Madhi Zot. Femra në Islam ka një vend të posaçëm, sepse ajo njëkohësisht është edhe person i cili brymos familjen dhe i jep shije dhe kuptim jetës. Tema për të cilën do të flasim sonte është të drejtat e femrës në Islam. Nderuara profesoresh, çka mund të na thoni diçka rreth të drejtave të femrave në Islam? Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut, krijuesit të gjithësisë. Salavatet dhe selamet qofshin për pejgamberin tonë të zgjedhur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Përshëndetje për të gjithë ju të nderuar, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, patja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin me ju. Gjithashtu shfrytëzoj rastin që të gjithë besimtarëve musliman të uroj muajin e bekuar të Ramazanit, duke lutur Allahun xhelneshanuhu që të na e pranoj agjerimin bashkë me veprat dhe lutjet tona. Gjithashtu shfrytëzoj rastin që të falenderoj edhe muftininë e Tetovës për të gjitha këto organizime të cilët është duke i bërë. Tema për të cilën jemi përcaktuar sot është një temë e gjerë dhe mjaft e rëndësishme, mirë po nuk është e panjohur për auditorin nga se rreth kësaj teme kanë folur dietare, hoxhallar, mirë po edhe ne sonte jemi këtu për ta përkujtuar që të kemi dobi, nga se Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor thotë "Eudhu billahi minash-shaytanir rajim." Wa dhekir fa inna dhikra tanfa ul mu'minin. Përkujtoni sepse përkujtimi ju bën dobi besimtarëve. Falenderojmë Allahun xhelneshanuhu që na ka bërë pjesëtar të kësaj feje të madhe islame. Falenderojmë Allahun xhelneshanuhu që na ka nderuar me të mirat e tij, sepse nuk ka mirësi më të madhe se sa feja islame. Nuk ka mirësi më të madhe se sa shëndeti, të drejtat dhe liritë të cilët na i ka dhënë Allahu xhelneshanuhu. Në lidhje me mirësitë e tij, Allahu xhelneshanuhu në një ajet kuranor thot: "Eudhu billahi minash-shaytanir rajim." Wajnë të uddu një me të Allahi, la të hësuha, edhe nëse mundoheni të numroni mirësit e Allahut, ato nuk do të mund të logaritni. Allahu Gjellëshanuhu e ka nderuar njeriun me këtë fe madhështore. Allahu Gjellëshanuhu e nderoi si mashkullin, ashtu edhe femrën. Pasi që Allahu Gjellëshanuhu na krijoi me dëshirën e ti, me vullnetin e ti të lirë, pa dishim se nuk në kalon pasdore. Edhepse shpesher nga ata të cilet nuk e njohin mirë islamin, apo nuk duan të njohin islamin, shpesher akuzojnë fen islame se feje islame e ka nashkaluar dhe e kalon pasdore gjinin femrore.
Mirë po, ne të cilët e njohim mirë këtë fe, jemi shumë të sigurt dhe jemi shumë të qetë dhe të rahatshëm në këtë aspekt, sepse Allahu Gjellëshanuhu në shumë ajete kuranore në drejtohet në mënirë të përgjithshme, në drejtohet si gjinisë femrore, ashtu edhe gjinisë mashkullore. Në një ajet, Allahu Gjellëshanuhu në thotë audhu billahi mine shejtani rajim, wala kad karramna bani adem, që do të thotë ne i kemi nderuar bijtë e ademit, pra ne i kemi nderuar pasardhësit e ademit, e pasardhësit e ademit janë si gjinia mashkullore, ashtu edhe gjinia femrore. Edhe pejgamberi alayhissalatu vesselam para 15 shekujve, atëherë kur e shpalli barazin për të gjithë popujt në mes të ngjyrave, në mes të gjuhëve dhe në mes të racave, gjithashtu shpalli barazin edhe në mes të gjinive, ku pejgamberi alayhissalatu vesselam në një hadith thotë: "En nisa'u shaqa'ikur rijal", grat i kanë të drejtat e barabarta me burrat, pra të barabart në të drejta, por të ndarë në detyra dhe në obligime, që jep të kuptojmë se ne shpeshherë po i ngatrojmë të drejtat me detyrat dhe obligimet. Nga sa Allahu Gjellëshanuhu se cilin e ka ngarkuar me detyra dhe me obligime, të cilët i bartë natyra e ti. Sepse nuk mund të mendohet që natyra e femrës t'i bartë detyrat dhe obligimet e mashkullit dhe asnjëherë edhe mashkulli nuk mund t'ju bëj ballë detyrave dhe obligimeve të femrës. Femra muslimane është shumë e nderuar nga Allahu Gjellëshanuhu sepse ajo bart gjatë gjithë jetës së saj katër emrat e mëdhej me të cilët e ka nderuar Allahu Gjellëshanuhu. Ajo bart emrin vajzë atëherë kur është shumë e dashur për prindërit e saj. E bart emrin bashkëshorta atëherë kur është emaneti Allahut në shtëpinë e bashkëshortit. Gjithashtu e bart një emër të madh, një emër të shenjtë në sipërfaqen e tokës, një emër i cili as nuk shitet e as nuk blehet me pasuritë e gjithë botës. E ai emër ta kujton edhe xhenetin nën këmbët e saj. E ajo është nana e cila është e pazavendësueshme për fëmijët dhe për familjen e saj. Gjithashtu e bartë edhe një emër gjyshe e cila është shumë e dashur dhe shumë e mëshirshme për niprit dhe mbesat e saj. E ndëruara profesoresh, ju potencuat dhe dhatë disa sqarime shumë të bukura dhe edhe atë duke përmendur disa ajete nga Kurani famlar, gjithashtu edhe disa porosin nga pejgamberi alayhis salam, treguat diçka në lidhje me të drejtat e femrës në islam. Por duke e bazuar në atë se shpesh herë islami akuzohet në padrejtësi ndaj femrave, çka mund të na thoni në lidhje me të drejtat e saja përgjithësi në fen tonë në islam? Kush dëshiron të di rreth të drejtave të femrës në islam, ato mund t'i gjejnë vetëm në Kur'anin famullar, sepse nuk ka shkollë dhe nuk ka libër i cili mund të na tregojë rreth të drejtave të femrës, të cilët ja ka dhënë Allahu Gjellëshanuhu. Fillimisht në Kur'anin famullar të Allahu Gjellëshanuhu na tregon për një sure e cila quhet Suretun Nisa, kaptina rreth grave. Pastaj kemi një sure tjetër e cila është emëruar me emrin e një gruaje të madhe që është Suretul Maryem, e cila flet për historinë e Maryemes. Pastaj kemi edhe ngjarje dhe fjalë të mëdha dhe punë dhe vepra të mëdha të cilët i kanë bërë gratë në atë kohë. Dhe gjithashtu është përmendur edhe një lutje një gruaje të madhe, lutje të cilës u bë si shkak i zullumit të bashkëshortit të saj që ushtrohej nga ndaj bashkëshortes së tij që ushtronte faraoni, dhe ajo grua e madhe me lutjen të cilën e bëri Allahu Xhaleshanuhu ja pranoi lutjen dhe fjala e saj do të lexohet deri në ditën e gjikimit. E ajo lutje të cilën e bëri ajo grua e madhe të cilën ja pranoi Allahu Xhaleshanuhu është: "Audhu billahi mine shejtanir rajim, rabbi bni li indeke bejten fil gjenne, o Zot, më bën një shtëpi pranë mëshirës tënde në gjennet." Islami ja dha femrës të drejtën e jetës sepse ajo e dim shumë mirë se para islamit nuk ishte të drejtas të jetonte, nga se para ardhjes së islamit femra ishte një sklave e vërtet dhe femrat e posalindura varoseshin nga vetë duart e prindërve. Dhe këtë të drejtë të jetës i ja dha Kurani famëlar të atëherë kur Allahu Gjellëshanuhu zbriti ajete për këta femra të cilët varoseshin për së gjalli, dhe atë në form të pjeqjes Allahu Gjellëshanuhu në Kurani në thot: "Audhu billahi mine shejtanir rajim, wa idhel mau'udetu su'ilet bi ayyi dhanbin kutilet", dhe thot kur të pjetet e varosura për së gjalli, për çfarë faji është varosur.
Feja islame na tregon se kur të lind një vajz duhet të falendrojmë Allahun Gjellëshanuhu për këtë dhurat të cilin u a ka dhanë, sepse fëmia qoftë vajz apo qoftë mashkull është dhurat nga Allahu Gjellëshanuhu. Dhe me lindjen e vajzës, familjarët është mirë që të prejnë një dash dhe me atë të gostitin familjarët për në nder respekt dhe falenderim ndaj Allahu Gjellëshanuhu. Është shumë e vërtet se Allahu Gjellëshanuhu e ka nderuar femrën, mirë po edhe pejgamberi alayhi salatu e selam na tregon duke i përgëzuar ata prind të cilët përkujdesen për edukimin e vajzave, ku pejgamberi alayhi salatu e selam në një hadith të transmetuar nga Enes ibn Malik thot: ai i cili i rrit dhe i edukon di vajza, kur të vi ditën e gjikimit, do të jetë së bashku me mua në xhennet. Gjithashtu në një transmetim tjetër në lidhje me këtë temë, pejgamberi alayhi salatu vesselam thot: ai i cili i rrit dhe edukon një vajz, ajo vajz do të jetë shkaktare që ta mbroj prindin e saj prej zjarrit të xhehenemit. E drejtë e femrës në islam është edhe ajo që ajo duhet të nderohet dhe të vlerësohet në shtëpinë e bashkëshortit, nga se Allahu Gjellëshanuhu e ka bërë që ajo të jetë pjesë atij bashkëshorti dhe ajo është emaneti Allahu Gjellëshanuhu në duart dhe në shtëpinë e bashkëshortit. Dhe asesi nuk duhet që të lejohet që të nëpërkëmbet digniteti i saj në shtëpinë e bashkëshortit vetëm e vetëm duke anashkaluar se ajo është e huaj apo është e ardhur në atë shtëpi. Feja islami ja garanton femrës edhe të drejtën e shkollimit, të cilën shpeshherë po argumentoj me ajetin kuranor që Allahu Gjellëshanu i a zbriti për nga merit alayhi salatu e selam ajetin e parë në si përfaqen e tokës, ku thot: ikra, lexo, mëso, studio. Dhe me këta jetë Allahu Gjellëshanu huna drejtohet si mashkullit ashtu edhe femrës. Mirë po, unë në këtë rast do të kisha dash të marë për argumente dhe gjithë kuranin familjartë, sepse nuk ka shkollë dhe nuk ka universitet më të madhë i cili na jep diturim më shumë se kurani. Kurani na mëson rreth diturive të tokës dhe të qjelit. Kurani na mëson rreth diturive të kësaj bote dhe të botës tjetër. Gjithashtu Kurani na mëson rreth diturive të prej kur është krijuar kjo botë e deri kur do të shkatërohet, dhe na mëson dituri rreth botës së dukshme dhe botës së padukshme. Pra ashtu si janë të obliguar meshkujt që ta mësojnë, ta studiojnë, ta praktikojnë dhe ta predikojnë këtë Kuran, ashtu jemi të obliguar edhe në femrat. Dhe shkollimi i femrës nuk ka qenë penges nga ana fetare, mirë po shkollimi i femrës ka qenë penges nga tradita dhe nga vetë njerëzit. Pra pikërisht ata prinder të cilët në një kohë, në një të kaluar shumë të afërt, i ndalonin vajzat që të shkollohen, pra sot janë pikërisht prinderit ata të cilët po sakrifikojnë dhe po japin gjithçka që të shkollohen si meshkujt ashtu edhe femrat. E drejtë e femrës me Kur'an është edhe e drejtë e trashëgimisë, nga që Allahu Gjellëshanuhu atëherë kur i acaktoi femrës të drejtën e trashëgimisë, atëherë në anën tjetër të botës flitej se femra është krijesë njerëzore apo jo. Trashëgimia është një temë shumë e ndihshme, veçanërisht në vendin tonë, mirë po është një vërtetë e cila i takon femrës dhe asesi nuk duhet të anashkalohet, nga se Allahu Gjellëshanuhu të drejtën e trashëgimisë së femrës, se sa i takon femrës nga pasuria e prindit apo nga pasuria e bashkëshortit, nuk e la në duar të prindit e asë nuk e la në duar të bashkëshortit, por asë nuk e la në duar të shtetit, por e caktoj e a i vetë me shifra dhe me numra të caktuar. Dhe ndoshta tash është koha për ta përmendur se shpesher po na drejtohen pyetje nga gjinia femërore se për çfarë shkaku nuk flitet rreth kësaj teme të trashëgimisë, sepse pasi që Allahu Gjellëshanuhu na ka dhënë këtë të drejtë, ne kërkojmë që të vetëdijsohet një herë për gjithmonë popullata muslimane në vendin tonë dhe ta gëzoi edhe femra muslimane këtë të drejtë, sepse këtë të drejtë ja ka dhënë Allahu Gjellëshanuhu dhe nuk mund që njerëzit t'i ja mohojnë, sepse femra në fen islame ka të drejtë që të ketë edhe pronën e saj, dhe me pronën e saj ajo mund të bëjë çfarë të dëshirojë pa e prekur askush në pronë në saj. Gjithashtu e drejtë e femrës është edhe e drejtë e mbulesës, që Allahu Gjellëshanuhu këtë të drejtë ja ka garantuar me Kur'an. Dhe Allahu Gjellëshanuhu përveç se ja ka garantuar, i edhe në dy ajete kuranore në mënyrë urdhërore i drejtohet femrës, duke urdhëruar që ajo të mbulohet, dhe se mbulesën nuk ka të drejtë as kushti ja largoj femrës
as prindi e as bashkëshorti, as në emër të civilizimit e as në emër të modernizmit, nga se ki është urdhër i Allahut Xhaleshanuhu dhe nuk është zgjidhje e kujt të doj. Dhe ki urdhër i Allahut Xhaleshanuhu nuk është simbol fetar, por ki është besim, kjo është fe dhe kjo është iman. Gjithashtu e drejta e femrës, ashtu si kur ajo ka të drejtë të gëzojë të drejtat e saj në këtë botë, e drejta e femrës është edhe barazia për para Allahut Xhaleshanuhu ditën e gjikimit, pra ashtu si kur mashkulli, gjithashtu edhe femra njëjt do të përgjigjen para Allahut Xhaleshanuhu për veprat të cilët i kanë punuar në këtë botë dhe do ta merë shpërblimin apo dënimin e veprave të saj. E drejtë e femrës është të marë përsi për projekte dhe detyra në shërbim të shoqërisë, në shërbim të vendit në të cilin jeton ajo, që të shërbej asaj shoqërie në bazë në, duke u bazuar në bazë të profesionit dhe zanatin të cilin ajo e posedon. E ndërruara, profesoresh, nga gjithë kjo që përmendet, ne kuptuam që në fakt ju përmendet për drejtat e femrave në islam, por gjithashtu përmendet edhe pozitën e femras në islam. Kuptuam se femra në islam ka një pozit shumë të rëndësishme, shumë kruciale, po mirë po, a mund të në thoni diçka se cili është roli i femrës muslimare në familje dhe në shoqëri? Si pas fes islame, do të thotë, a ka drejt femra të punoj jashtë shtëpisë saj? Roli i femrës në islam është shumë i rëndësishëm dhe i pazavendësueshëm, si në familje, ashtu edhe në shoqëri, dhe se nuk mund të ekzistonte familja apo shoqëria pa një femër, pa rolin e gruas, pa qenë prezent roli i gruas si nën apo si bashkëshorte. Se çfarë roli të rëndësishëm ka gruaja në familje, këtë mund ta mendojmë, mund ta kuptojmë shumë lehtë vetëm në këtë Ramazan, nëse secili mashkull e mendon shtëpinë vet pa një nën në shtëpi apo pa bashkëshorte në shtëpi, do ta kishte parë se si do të ishte fundi i këtij Ramazani dhe do ta kishte kuptuar se çfarë roli ka gruaja në shtëpi. Në atë shtëpi në të cilën nuk ka një femër, në atë shtëpi nuk ka ushqim, në atë shtëpi në të cilën nuk ka një femër, në atë shtëpi nuk ka pastërti, dhe në atë shtëpi në të cilën nuk ka një femër, në atë shtëpi nuk ka as edhe gjallëri. Roli i gruas në islam nuk është i rëndësishëm vetëm në shtëpi dhe ajo nuk duhet që të merret vetëm me edukimin e fëmijëve dhe vetëm duke shërbirë si anëvise, por roli i gruas është edhe shumë i rëndësishëm edhe në shoqëri, duke i shërbirë shoqërisë në bazë të profesionit të cilin ajo e ka zgjedhur dhe i është përkushtuar, sepse nuk mund të mendohet shoqëria pa një mjeke të suksesshme, pa një mjeke të mirë, nuk mund të mendohet shoqëria pa një edukatore, pa një mësuese apo pa një teologe me të cilën duhet që të konsultohen popullata muslimane. Profesoresh, me që i afrohemi edhe fundit të programit, a ka mundësi të na tregoni në fakt mesazhi juaj çfarë do të ishte për teleshikuesit tanë? Unë mendoj se nuk do të kishtë mesazh më të mirë se sa mesazhi me të cilën pejgamberi alayhisalatu vesselam ju drejtohet besimtarëve në haxhin e lamtumirës ku thotë: O ju njerëz, ju këshilloj që të keni parasysh të drejtat e femrës dhe për këtë të keni frikë Allahun Xhaleshanuhu. Ju i morët gratë juaja emanet prej Allahut me besë dhënë Allahut. Dhe për këtë do të keni përgjegjësi para Allahut. Ju nderuat menderin dhe virtitin e tyre, ju keni të drejta ndaj tyre dhe ata kanë të drejta ndaj jush. Profesoresh, ju falemdrojmë edhe njëherë për zemërsisht që ishit pjesë e programit tonë. Unë e lusë Allah në fuqi plot që t'ju jep shëndet, forcë, energji dhe jetë të lumtur. Gjithashtu t'ju jep energji në punën tuaj që jeni duke kryer me një përkushtim shumë të madh. Allahu t'ju shpërblej me të mirat e ti. Amin, falemderit edhe juve. Ju falemderit për zemërsisht. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Të nderuar teleshikues, këtu është edhe fundi i këtij programi. E lusim Allahun fuqi plot që në këtë muaj të bekuar, të gjithë juve, t'u pranoj të gjitha lutjet i ibadetet, të cilët i kryeni dhe do të vazhdoni të kryeni gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Ashtu siç potencova edhe pak më herët, këtu është fundi i këtij programi. Ju përshëndes me përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.